Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka lënë në burg ish drejtorin e ARSH-s Evis Berberin dhe dy biznesmenët Valter Begaj dhe Ervi Slami. Ndaj tyre rëndon akuzat për dy vepra penale, korrupsion dhe pastrim parash. Pas përfundimit të seancës gjyqësore të mbajtur këtë të shtunë, avokati Evis Berberit Gentjar Rumano është shprehur për media se ish kreu i ARSH-s nuk ka përfituar në mënyrë të padrejtë asnjë tender dhe se një çështje civile tregtare u kthye në çështje penale. Mbrojtja e Evis Berberit pra lajmëroi se do t'i drejtojnë apelit të GKK-s për kundërshtimin e masës së sigurisë, arrest me burg. Berberi dhe dy biznesmenët u arrestuan mbrëmjen e 13 marsit me urdhër të SPAK. Evis Berberi akuzohet nga SPAK se ka favorizuar kompaninë e tij duke i dhënë tendera, jo vetëm si drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar, por edhe gjatë kohës që drejtonte agjencinë për eficiencën e energjisë. SPAK thot se kompania Net Group, pas së cilës akuzohet se qëndron Evis Berberi, ka përfituar 1.1 milion euro tendera nga ARSH. Për gjatë kohës që i akuzuari ishte në krye. Po ashtu në dosjen e SPAK, tregohet se 1.1 milion euro të tjera janë përfituar nga tendera që e njëjta kompani ka përfituar nga Agjencia për Eficiencën e Energjisë, po gjatë kohës që kjo agjenci drejtohej prej Evis Berberit.